scema, Ok. Të ndëruar sportist, punëtor sportiv, përfaqësues të federatave dhe të institucioneve sportive, të Ministrisë së Sportit, përfaqësues të sponsorëve dhe mediave, mysafir të nderuar, zonja dhe zotrin, mirë se erdhët në shpallin e laureateve të vitit 2013 nga Federata e Futbollit të Kosovës. Futbolli mbylli edhe një vit tjetër të përshkuar me sukses, por edhe me sfida të mëdha. Kurse për punën, kontributin dhe sukseset në fushën e blerë dhe jashtë, më të dalluarit për gjatë vitit 2013 do të nderohen pikrisht në këtë ceremoni. Prandaj, më lejoni që në fillim t'ju them se Komisioni i Federatës së Futbollit për shpallin e laureatëve në 16 kategori përkatëse në përbërje, Agim Ademi, Predra Agjovic dhe Vjoca Krasniqi, në sajet e materialit të mbledhur nga sekretariati i përgjithshëm, përkatësisht nga vlerësimet e trajnerëve të Superligës, nga shoqata e gjyqtarëve, nga Komisioni i Futsallit dhe nga vlerësimi i Komisionit për Futbollin Femror, tani më kanë dorëzuar vendimet lidhur me shpalljen e më të suksesshme të vitit 2013. Se cilët do të jenë, shumë shpejt do ta kuptojmë, por tani është çasti që në skenë të ftojmë kryetarin e Federatës së Futbollit të Kosovës, zotin Fadil Vokri, për një fjalë rasti. Të nderuar zotri, zotri ministër Krasniqi, zotri president Duka, zotri Robert Vrajt, drejtor general i Raiffeisen Bankës, zotri Alan Gires, që kemi një mysafir special nga Franca, të nderuar mysafir sportist, trajner, zyrtar të klubeve dhe të institucioneve të Republikës Kosovës, zonja zotri. Federata e futbollit Kosovës vitin 2013 e vlerëson si një nga më të vështirat në realizimin e synimeve dhe objektivave të parashtruara nga kuvendarët, nga komiteti ekzekutiv, por edhe nga klubet, futbollistët dhe nga dashamirët e futbollit. Po të ishte situata e njëjtë, do ta kishte lehtë, sepse do të përsëritja fjalimin e vitit të kaluar. Por ka ndryshime, ka rezultate. Me një fjalë, sukseset e vlerësojnë rrjedhën e kampionatëve në dy rondhjet elite, me rast duhet i përgëzoj klubet, futbollistët, gjyqtarët, zyrtarët, veçanërisht tifozët, cilët bashkëret hiqën ndonjë dobësi, garës i dhanë kuptimin sportiv dhe lartësuan atë për disa shkallë. Mos sukses sigurisht se ka dhe mos suksese dhe duhet t'i cekim dhe t'i vlerësojmë edhe ato. Mungesën e investime në infrastrukturën moderne, mungesat e natyrave të ndryshme me cilat ballafaqohen klubet dhe ndonjëherë dhe mungesën e ideve të qarta për zgjidhjet e problemeve të trashëguara për shumë vjet, cilat reflektuan edhe në këtë vit më ashpër se hera të tjera. Futbolli si sport i masiv, si kudo tjetër, i tejkalon për masat sportive, sepse është biznes dhe fenomen i rëndësishëm social, duke qenë shumë herë në pasyrë reale e një shoqërie. Prandaj edhe këtë vit, energjinë e koncentruam në përpjekje të pranimit të federatës sonë në FIFA dhe në UEFA, u tha se kemi qenë largë, se ishim në prag, dhe se tani thuhet se jemi shumë afër. Por përderisa nuk realizohet ky synim, nuk do të jemi të qetë dhe luftën e filluar do të shohim deri në fund pa marrë parasysh çmimin, koston dhe mundin. Le të harrojmë bllloqet, klonet, se kjo rrugë jonë do të ndërpritet për tekjet e dikujt tjetër, për tekje politike, për tekjet atyre që okupuan vendin. Kosova shteti pranuan ndërkombëtarisht, kurse kushti i ulësis në OKB për ne paraqet asgjë tjetër posa një spekulim politik. Ne kemi njerëz, aftësi, mundësi ta luftojmë dhe këtë jam i bindur se ky do të jetë viti ynë triumfal, sepse ne kemi vazhduar kontaktet, kemi vazhduar hulumtimet e mundësive për të përfshirë në dy shtepit e mëdha dhe tani jemi në pritje të vendimit të përfundimtar të FIFA-s lidhur me lejimin e ndeshjeve miqësore. Të reprezentacionit Kosovës këtë drejtë cilën tani më kanë gjetë klubet e Kosovës. Me shpresë se përpara do të kemi një vit të mbarë, ju uroj dhe ju përzoj për gjithë kontributin tuaj që po jepni për të afirmuar zhvillimin e futbollit të Kosovës, gëzuar edhe njëherë vitin 2014.
falenderojmë shumë kryetarin Bokri për fjalimin e ti, i cili sikur le të kuptohet që aktivitetet e tjera do të mund t'i kuptojmë përmes një kronike, cila bart me vete itinerarin e ngjarjeve më të rëndësishme që vitit, të vitit që e lam pas prak 2013-ës. Si që është edhe këtë tani për cilin një kërkojmë ndjes, me gjithate vazhdojmë manifestimin, dhe në manifestimin e sonte merë pjesë një mysafir dhe mik i lartë i Federatës Futbolit e Kosovës. Ish futbolisti njohur i brezit të artë në futbolin francez, pjesmarës në kampionate botrore dhe kampion i Europës, 16 vjetë reprezentues i Francës dhe luajti për ekipin e Bordos nga viti 70 deri në vitin e 86. 2 vjetë të tjera i kalon në Marseille dhe totalisht në kampionatin francez ka luajtur 586 ndeshje dhe ka shënuar 173 gola. Për reprezentacionin e Francës i ka zhvilluar 27 ndeshje dhe ka shënuar 5 gola. Vitët 82 dhe 84 janë të karierës e ti briljante, ishte alo e djathë dhe mbante numrin 7. Pas karierës së futbolistit, ju përvesh punës së trajnerit dhe ka drejtuar ekipin e Toulouse-it, Paris Saint-Germain-it, pastaj ka qenë seleksionuar si Gjeorgjis, Gabonit, Malit dhe së fundmi është me Senegalin. Zonja dhe zotrin në skenë, Alen Zhirez. Kujtojmë edhe kryetarin Fadil Bokri për të nderuar mikun e tij nga Franca. Se nuk e mori fjallën këtu, mu mi tha një 2-3 fjallime, që janë se nga rodi këna me shku njësër në Cyre, tra e vetëm ju dëshirej që të vini me trofit të tila pe Cyrit, këtë këtheni. Falenderojmë zotin Zhirez për këto fjallë rasti dhe për përshëndetën për futbolin e Kosovës. Dhe para se të fillojmë me dhënien e shpërblimeve dhe nderimin e më të mirëve, është mirë të sqarohen kriteret dhe mënyra e vlerësimit të nominuarve dhe laureatëve që më sipër shqitazi e përmendëm. Pra, në kohën kur përzgjedhja e më të mirëve është temë debatësh gjithandej duke përfshirë federata, media e opinion, Federata e Futbollit me kënaqësi potencon sistemin e vet të zgjedhjes së më të mirëve, që bëhet nëpërmjet një ankete dhe që ju dërgohet të gjithë trajnerëve të Superligës, shoqatës së gjyqtarëve, Komisionit të Futsallit si dhe Komisionit për futbollin e femrave, por edhe komisionit të vet prej tre antarëve, të cilët në sajet e vlerësimeve nxjerrin koeficientin e notës që automatikisht krijon edhe renditjen e laureatëve. Në anën tjetër, po ashtu dihet se Federata e Futbollit të Kosovës është një prej asociacioneve të ralla që ka rregulloren e vetë të sakt, lidhur me shpalljen e më të mirëve dhe pikrisht në bazë të kësaj, është bërë edhe nominimi i laureatëve në 16 kategoritë për katëse tashe sa vjetë. Pa marë parasysh komentet aty këtushme, kjo rregullore ka mbetur në fuqi pa u kundërshtuar asnjëherë deri më sot. Atëherë fillojmë me dhënien e mirënjohjeve dhe nderimin e laureatëve. Fillimisht, Federata e Futbollit do të nderoj disa prej institucioneve e kompanive që kanë bashkëpunuar me sukses me Federatën edhe në vitin 2013. Ftojmë në skenë kryetarin Fadil Vokri për të bërë dorëzimin e mirënjohjeve për kategorinë për kontribut dhënë futbollit të Kosovës. Se
edhe herave të tjera, edhe tani dëshmohet se stabiliteti i funksionimit i rregullt të Federatës së Futbollit të Kosovës është edhe në saje të marrëdhënieve të frytshme me sponsorët dhe me institucione. Banka Raiffeisen, sponsori kryesor i Superligës, edhe këtë vit nderohet nga Federata e Futbollit me mirënjohje të veçantë për bashkëpunim të ngushtë me shpresë se ky partneritet do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Vjen në skem për ta marrë mirënjohjen drejtori Robert Wright. Atëherë falenderojmë Zotin Wright dhe Bankën Raiffeisen për mbështetjen që po jep futbollit të Kosovës tash edhe së e sa vite. Federata e futbollit edhe në këtë manifestim nderon institucionet shtetërore. Pa bashkëpunimin dhe gatshmërinë e së cilave, organizimi i ngjarjeve të ndryshme do të ishte shumë më i vështirë, për të mos thënë i pamundshëm. Së pari me mirënjohje do të nderohet Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, kurse atë do ta dorëzojë sekretari i përgjithshëm i Federatës së Futbollit, Zoti Errol Salihu. Këto një përfaqësues të ministrisë. Edhe një tjetër institucion shtetëror meriton respekt dhe falëndrim shumë të madh. Policia e Kosovës ka kontribuar për vite me radhë në sigurimin e kushteve të sigurisë nëpër stadiumet e futbollit gjithandej Kosovës. Kjo mirënjohje le të kuptohet si vullneti dyanshëm i bashkëpunimit edhe për të ardhmen. Do të ftojmë Bekim Haxhiun, nën kryetarin e federatës, për të ndarë çmimin. Këto thotje përfaqësues i policisë së Kosovës në sen të pranishëm. Ja, e kemi edhe përfaqësuesin. Federata e futbollit të Kosovës në vitin që e lam pas ka pasur bashkëpunim shumë të mirë me kompaninë Air Prishtina, nëpërmjet të cilës ka siguruar kushte për takime të ndryshme me institucione ndërkombëtare dhe me asociacione, klube e individ të rëndësishëm të mërgatës sonë. Prandaj ajo merr mirënjohje në shenjë respekti dhe falënderimi. Në skem ftojmë selektorin e reprezentacionit Albert Bunjakun. Dhe gjithashtu një përfaqësues të Air Prishtinës. Vinë të dytë një herë azi për të dorëzuar dhe për të marrë çmimin. Një mirënjohje për Air Prishtinën. Në dy vitet e fundit një bashkëpunim i frytshëm vrehet edhe në relacionin Federatë e Futbollit të Kosovës, kompani mediale Digitalb. Kjo e fundit pos kontributit që po jep me transmitimin e ndeshjeve kampionale, ka marrë përsipër edhe sponsorizimin e garave të Kupës së Kosovës, që tani quhet Digitalb Kupa e Kosovës. Mirënjohje dhe falënderim për mbështetje për këtë kompani, të cilën do ta ndaj antari Federatës së Futbollit Zoti Gjeral Broja. Zoti Bejo do të thotë dy fjalë. Përmbromok. Kompania Digital, duke vijuar bashkëpunimin, ka dhe një surprizë sot për laureatët, pasi jep tre çmime nga një abonim IPCO, një vjeçar Digital IPCO, për dy laureat kryesor dhe një çmim veçantë që e ka caktuar vetë për futbollistin me karrierë më të gjatë futbollistike dhe këtë çmim i japim futbollistit Arben Zheqi për karrierën futbollistike. Çmimet e tjera do i marrin laureatët sipas cilë janë caktuar. Atëherë edhe një herë faleminderit kompanisë Digital për mbështetjen dhënë futbollit të Kosovës.